Përshëndetje për krejt juve. Kisha dashur me dhënë një mesazh, të cilin sot është i nevojshëm për shoqërinë tonë. Të jemi një shoqëri e shëndosh, e cila jep mesazhe të shëndosha, jep ide dhe qëllime, por edhe punon mbi diçka të ngjashëm. Unë veç se jam një aktivist i lidhur tashmë edhe jam duke luftuar për bullizëm. Dikur kam qenë prej bullizmit, kam qenë përduise viktime bullizmit, e që sot jem këthy një djallë i cili po luftan kundra bullizmit. Të dalë pak edhe jashmë ndësis, po them që jam këthy një makineri i cili po prodhan veç energji pozitive të të tjerët. Andaj, shoqëris kisha mi drejtu me një mesazh mjaft fuqeshëm që të luftojnë për të drejtët e tyne, pavarësisht se çka përjetojnë edhe çka ju sjell jeta, por le të jenë të vendosen në ato çka ata dojnë me vogja gjithë jetës, të ngrisin zonin edhe të luftojnë për të drejtët e tyne, sepse sot jetojmë në një botë të egër, në një botë ku shumica prej tyre janë kthyer në përbindësha edhe fjalia njëri po i humb kuptimi për çdo ditë. Andaj ju që ndjeni të bullizuar edhe ndjeni të pafuqishëm, merrni në dorë situatën edhe luftoni edhe jepni më të mirën prej vetes, sepse unë mendoj që asgjë nuk është e pamundur, gjithçka mund të shmi arrit nëse don edhe nëse don me qenë zoni i shumicës. Unë sot jam zoni i shumicës në vendin tonë edhe jam shumë i lumtur, jam shumë i kënaqur për gjithçka që unë po mundona të sjellë këtij vendit. Ndoshta nuk po i sjellë atë shumë sa që duhet, po sjellë po mundona me ndryshu këtë mentalitet që mos ketë njerë të cilët bullizojnë edhe mos ketë të bullizum duke ju dhënë mesazhe që ta dojnë, ta respektojnë edhe ta çmojnë vetë vetën, sepse nëse nuk e respektojnë vetë vetën nuk kanë si me respektu edhe tjetërin. Andaj reflektoni, sepse është koha dhe momenti duen për me reflektu, jetojnë në një kohë ku kemi të drejt absolute për me jetu asho që shne dojem. Andaj e respektoni vetën edhe dilni në publik, por gjithmonë duke pas të drejt, duke ju i dhonë zo edhe më shumë fenomenave të cilat e dëmtojnë shoqërinë tonë. Shoqëria jonë ka nevojnë për neve edhe ka nevojnë për gjdo mesazh që ne japim në gjdo platform televizive apo në rrjetet sociale, të cilat sot më vetë se në mundemi të japim në përmes një telefonit edhe të shpëndohet në për rrjetet sociale. Por gjithmonë duhet jemi të rezervuar se çka po japim, çka po sillim edhe cilat janë mesazhet e tona, sepse duhet kemi kujdes, sepse ndiqemi edhe prej fëmijëve, edhe duhet kemi një markë e cila duhet të mbetet në kujtesën e secilit prej atyre që na ndjekin për çdo ditë. Nuk është aspak e lehtë, është e vështirë për mja dalë, por gjithmonë mendoj që njeriu ja del kur don me bo ato që don me bo në realitet. Nuk ka nevoj me pas me të arë turp për diqka që ti je nga smu, po them për vetën, duke qenë pjesë edhe duke qenë gjithmonë target i të bullizuarit, atëre mendoj që shoqëria jonë duke e ngritë zonjë dhe duke dalë publikisht me folë për këtë fenomen, atëre kam ullë numëri i vikimave të cilët janë të bullizum për gjithë dit. Sot në përbot në përshofim që po vritë njerëzit nga bullizmi.
andaj shoqëri e dashun, mos gjykoni dhe mos paragjykoni para një ofnjerin, sepse është një dramë shumë e madhe. Duajeni veten e respektoni edhe mbi gjitha luftoni për të drejtat e juve.